Dhe ja ku jemi prapë bashkë, dashur miq, pas paralajmërimeve të temave të shumta që do t'i transmetojmë për 2 orë sa jemi bashkë, thot prej orës 16 deri në orën 18, ku kemi menduar në detaje t'i përgjigjemi pyetjeve dhe shqetësimeve tuaja. Inovacionet s'kan të ndalur edhe prurjet inovative në spitalin e varësive Rezonanca 3. Gjithmonë e kemi thënë që çkado që ka diçka që është në të mirë të audiencës, në të mirë të qytetarëve, mundohemi ta shpalosim, ta tregojmë në detaje përfitimet e krejt prurjeve inovative. Është një pajisje e cila unë po e them ashtu si quhet RTMS, për cilën do të mësojmë gjatë gjithë emisionit sot, po që ka një efekt goxha jetik, një pajisje që nuk ka medikamente, nuk ka rrezatim, nuk ka kundër efekte, përveç se ka përfitime pozitive të shëndetit mendor dhe jo vetëm. RTMS aparatura, të cilën po kemi mundësi me pa edhe në ekranin mbrapa meje, është një aparatur që është e vetmja e ardhur në Kosovë në spitalin Rezonanca 3, madje nëse nuk gabohem edhe në rajon ka shumë pak vende që e kanë. Çka është, për çka shërben, kur duhet ta praktikojmë me shumë detaja tjera, do ta flasim, siç e thash edhe në fillim të emisionit, me psikiatrin Dr. Bujar Berisha, i cili njëkohësisht është drejtor i Spitalit të Varësive Rezonanca 3. Mirë se erdhe, Dr. Bujar. Mirë se u gjeta. Shumë kënaqësi me të pa studio. Faleminderit. Sidomos, unë entuziazmohem shumë kur në studion tem del informacion për gjëra të mira që qytetarët tonë, pavarësisht në cilën gjendje gjenden, mund të përfitojnë. Pikërisht është kjo aparaturë, unë e thash RTMS, sepse ashtu e kuptova, ashtu e ndëgjova dhe do doja bashkë me shikuesit ta kuptoja në detaje komplet. Kjo aparaturë përdoret për çrregullime psiqike. RTMS do të thotë stimulim jashtë trurit ose transkranial i përsëritur. Do të thonë që një seancë e tillë zgjat mes 20 dhe 30 minuta. Aparatura, siç është në ekran, do të thonë pasi të kalibrohet, të rregullohet, që çdo pacient e ka veçorinë e tij, mandej hyn në këtë sistem përmes stimulimit të trurit dhe mandej i shohim efektet me të cilat arrihet. Do të thotë nuk është aparatur që bën analiza, të duhet ta kuptojnë njerëz, po është një aparatur që trajton njerëzit që kanë probleme psikologjike. Përmes çka? Frekuenca, magnet? Kjo do të thotë meqense është trajtim i përsëritur. Do të thonë përmes valeve magnetike. Valet magnetike janë valë të cilat nuk janë të dëmshme për organizmin tonë. Funksionimi i kësaj aparature është një sikur kur e bëjmë një rezonancë magnetike, do të thonë që nuk ka kurfar efekti anësor. Dhe rezultatet e saj shihen për shkak se ne kur fillojmë trajtimin me këtë formë të aparature, kemi pikat të caktuara, pasi i bëjmë disa matje të pacientët, pikat ku duhet ne të intervenojmë përmes valeve magnetike. Çka do të thotë kjo? Aparatura nëse prodhon valë magnetike, truri jon prodhon valë elektrike. Me thjeshtësuesi si çështje, truri jon është një central i vogël elektrik ku prodhon rrymë. Prodhon diku mes 9 deri në 11 watt energji elektrike. Mirë po, ajo energji elektrike të njerëzit që nuk kanë çrregullime psiqike, do thotë është uniforme në të gjithë trurin. Nëse ne kemi shqetësime psikologjike, do thotë rrymimi ndryshon nga lobi në lobin tjetër në format e ndryshme në trurin tonë. Po. A kemi edhe një fotografi që më shkon, ndoshta më mirë me sqaru më saktë për këto çka po thu që me kuptu edhe audienca, e lus Benartin fotografinë e dytë, sepse në atë fotografi është pikërisht ky shpjegim që i duke e bë. Edhe kemi mundësi që tamam me pasqyru komplet atë rezultatin, se si ndodhet apo si është gjendja e trurit para dhe pas trajtimit. Te fotografia e dytë, Benart, lutna. Kjo është fotografia. Këtu është bërë përmes ioneve, që nuk bëhet shpesh kjo, për shkak se janë radioaktive, po këto bëhen për punime shkencore. Edhe mandej shpërndahet në tërë botën. Këtu për shembull e kemi funksionimin e një truri që është në depresion, këtu është që nuk ka depresion. Dhe e shohim, të dritat është rrymimi i trurit, dhe e shohim që në depresion kemi shumë
pak rrymë që përçohet në trurin tonë përveç se në disa pikat të caktuara. Po. Cilat janë pikat të caktuara? Më thonë, çfarë ndëgjojmë, nuk e përpunojmë fare hiç, për shkak se në depresion njeriu është tanë kohën e prekupimet e tija, s'po mujë mja dalë, s'kon vullnet, e tjera. Do thotë, ai krejta çka bëhet, kjo është fusha motorike e lëvizjes. Do thotë, çka ndëgjon edhe çka mundet me lëviz. Pjesa kognitive ose pjesa e njohurive tona me të cilat ndërlidhet inteligjenca, kujtesa, përqendrimi, koncentrimi, është në pjesën frontale të trurit që e quajmë ne. Dhe këtu e shohim që s'ka gati hiç dritë. Një rrymim është mjaft i vogël në krahasim me kurse normale duhet me qenë kështu. Në normalen duhet me qenë kështu. Tash, do thotë, me qenë se nuk ka shumë, ne për nga kujtesa ankohemi që po kujtojmë, po harrojmë shpesh, pse po harroj, pse s'po mujë më koncentru, pse s'po mujë me lexu diçka, do thotë krejt performancat intelektuale të individit janë në një shkallë shumë të ulët, të cilat funksionojnë veç në bazë të asaj çfarë pyesim me na kthy përgjigje. Tash përmes stimulimit të trurit me pika të caktuara, do thonë truri janë për 10 seanca elektrifikohet vjen në këtë formë. Dhe çka vrejmë ne mas 10 seancave? Ne vrejmë ndryshimin e sjelljes së individit. A e vrejnë edhe individi vetë ndryshimin? Po e shef se thotë ka ma shumë vullnet, po ka ma shumë dëshirë, po muj mu shumë i bë punët, mirë po ankohet në kuptimin e kujtesës, hala dhe në kuptimin e harresave dhe të përqendrimeve. Në 10 seancat në vazhdim, do thotë, truri janë, me qenë se ka mri elektrifikimin, tash arrihet në modulimin e qelizës nervore. Çka do të thotë kjo? Më thonë, qeliza nervore arrin që përmes modulimit, që asaj force që e ka marrë, për që fitnesi i qelizës nervore, që e ka marrë ato, fillon që neurotransmetuesit, hormonet, t'i përqojnë me rregull. Në momentin kur fillojnë neurotransmetuesit tonë, si që është dopamina dhe serotonina që janë dy të famshmet për disponim dhe ankth, më thonë si të fillojnë ato, njeriu mandej fillon edhe në kuptimin e njohurive që quajmë na kognitiv të njihet mirë. T'i shtohet kujtesa, të ketë përqendrim të mirë edhe tani një lloj të kënaqësisë. Mirë po gjithmonë në këto gjëra të trajtimeve kur bëjmë tek pacientat tonë, na çështjen e parë kemi sjelljen, ndërsa e dim që sistemi të menduarit merr më shumë kohë, dhe ai mund me shku 2 deri në 4 javë tjera, derisa të stabilizohet pacienti. Në këtë gjendje, na si pacient na nuk mundemi me ditë se sa dritë, po e quaj kështu, se sa dritë kemi në kokën tonë. Po në çfarë gjendje duna me ardhur si pacient për me pas një vlerësim që truri im ka kaq shumë errësirë brenda? Kjo është terapi. Kur është për terapi, duhet mu marrë psikiatri. Ne i kemi testet klinike, me qenë se nuk kemi laborator për aspektin psiqik. I kemi testet klinike për ankthin edhe depresionin. E bëjmë matje në fillim, matjen e bëjmë mas 2 jave, edhe matjet i bëjmë në fund. Më thonë, janë 3 matje të pacientëve, ku në bazë të tyre e shohim edhe evoluimin klinik të pacientit. Kur ta thëmë evoluimin klinik, kjo e ka një efikasitet mbi 70%. Nuk do të thotë që ai 30% që i njerëzve nuk trajtohet, mirë po 70% e trurit tonë, do të secilit individ. Jo 30% shnoshën, 30% nuk shnoshën. Po 70% e njerëzve që është efikasitet më i lartë se sa me ilaçe. Për 10-15% e ka qatë efikasitet. Po nëse i shtojmë në ndërkohë dhe ilaçet ose psikoterapin, rritet edhe më shumë efikasiteti. Edhe njerëz fillojnë të ndihen të lumtur, të kenë vullnet, të kanë më pak ankthe, për shkak se njeri pa ankthe, pa stres nuk ka, edhe kështu që të funksionojnë në mënyrë më adekuate. Po, e kemi që ta vazhdojmë shpjegimin në mënyrë sepse unë e di që kjo zgjon shumë kurreshtet e populata, se unë e di që viteve të fundit, sidomos prej pandemisë, ankesa kryesore e shtetarëve është harresa, koncentrimi, të tjera. Shkojmë Benart lutna me fotografin tjetër, sepse do doja të ndalesha edhe te fotografia tjetër
Okej. Më thonë, në fillimisht, Po. i kemi disa matje, më thonë që jemi mjeshtër dhe me metër i matim, që të perimetri i kafkës. Kafkës. Masi ta matim perimetrin e kafkës, fillimisht e gjem pjesën motorike. Pjesa motorike është ajo që lëvizim ne. Po. Dhe ne Ku e marrim sinjalin e për... vendosim bobinën që pat në fotografi, Po. e vendosim pjesa zakonisht i bjen këtu, dikund. Po, të kjo pjesa këtu, dhe me thonë. Edhe në bazë të saj, në bazë të lëvizjes së bobinës që vendosin, njeriu ka lëvizje të pavullnetshme të dorës. Po. Për shkak se pjesa më e madhe, domethënë, është muskulatura e dorës në këtë pjesë. Pasi e marrim këto, ne nuk punojmë me pjesën motorike, po punojmë me pjesën emocionale të individit. Kjo zakonisht i bjen 7 deri në 10 cm distancë. Po, e kemi aparaturën e tillë që e bën matjen. Dhe në momentin kur bëhet matja, tash nëse kemi pas këtu, për shembull 50 Hz, e quajmë, amplitudën, tu na mundi me vënë 50 ose 20% më pak se 50 ose 20% më lart. Varësisht prej 40 dhe 60, varësisht prej pacientit Qysh reagon. Edhe masi të vendoset bobina, çdo ditë nga 20 minuta në pikën e caktuar, zakonisht këtu i kemi 2 pika për shkak se kemi veç njënin lob të trurit dhe vihet, do të thotë, në pjesën na quajmë prefrontale dorsolaterale. Kjo pjesa këtu. Do të thonë anash me shkuar me qoshin e vetëllës. Okej, kjo pjesa këtu. Dikund. Edhe pjesa tjetër e majta ose e djathta. Këtu janë të dyja i kanë qitë për anën tjetër. Tash në fotografin tjetër. Po, tash Bernard mundesh me sjell fotografin para prake. Dhe ndërsa këtu e kemi mundësinë me po pak në format gjërësisht. Në këtë pjesë, domethënë në të dy fotografit, i shohim pikat me të cilat ne duhet i targetojmë për terapinë me valë magnetike, duke vendos bobinën. Kjo është lobi i majtë, ky është lobi i djathtë. Domethënë në këtë pjesë, në pjesën i kemi pikat e caktuara. Për shembull, si e thash më herët, në këtë pikën këtu dorsolaterale që është, i kemi disa prej smundjeve shumë karakteristike ku hyn edhe adiksioni, vashmëritë. Vashmëritë të ndryshme. Po, vashmëritë nga të gjitha, nga substancat dhe në sjellje që e quajmë ne. Tu një pikë të veçantë e kemi vetëm për çrregullimin obsesiv kompulsiv. Çfarë do të thotë? OCD që i thënë, domethënë, që mandej mund të ashtu. Kjo pjesa gjithmonë nisemi këtu, kjo është gjithmonë pjesa motorike, ku njerëzit mund me pas dhimbje të papërcaktuara kur kanë, ose ka pësuen ai infarkt në trumë dhe për me ndihmu në lëvizjen e muskulaturës. Tu e kemi kur kanë halucinacione, siç po e shihni, edhe tu është kjo pika shumë ma karakteristike me njerëzit që kanë ushtima në vesh. Tanë kohën ata nga një pishkëllim në vesh. E kjo është për terapive më të mira deri sot, që lidhet me tinnitus që quhet, që ka dhënë efikasitetin më të mirë. Po, a mja hek komplet, ata nuk flitet. Po mja zvogluar në minimum. Që ta kem të qartë, mos të vazhdojmë të ajo fotografi. Pikat që i përmende, kjo vlerësohet kur të vjen pacienti se çka është shqetësimi i tij. Nëse është shqetësimi i tij ushtima në vesh, ajo aparatura vendoset te kjo pikë. Ajo me qartë. Po. Domethënë, për atë arsye janë pikat e caktuara. Ne smojmë me një pikë sa truri është një kompleksitet dhe ai përveç aty ne ka funksione të ndryshme brenda një momenti të caktuar. Ne jetën kur na shohim, dëgjojmë, analizojmë gjitha dhe të gjitha pikat janë në funksion. Tash neve na vjen cila pikë është më karakteristike për më arrit qëllimin terapeutik. Doktor Bujar, nëse unë si pacient vita me kam një ushtim të pashpjegueshme gjatë gjithë kohës, po njëkohësisht kam varësi në duhan edhe po du me largu, a munden 2 pikat me u trajtu? Ja, fillimisht trajtohet ajo që quhet primar. Tek primar është dëshrregullim psikologjik. Vashmëria në substancë. Për shembull, ose në substanca ose. Mandej i shohim mundësitë. Për shkak se edhe vashmërit mund me dhon tinnitusin, që to zhurmat, që përmes asaj kur të rregullohet ose përmes depresionit, automatikisht i largohet. E largohet edhe zhurma, shumë e qartë. Ndërsa këtu në pjesën e djathtë, domethënë kemi disa pika karakteristike edhe këtu. Tu për shembull, kur njerëzit janë në stres të madh, kjo pika këtu, do thotë e kap anktin edhe depresionin njëkohësisht. Edhe kjo pika tjetër është për çrregullime psikotike që e quajmë ne.
Tash, pika në anën e majtë dhe në të djathtën që janë shumë të ngjashme, Në këto dy pjesë të në këto dy kokës. pjesët ku bëhet në 90% të rasteve që na vijnë tek ne, janë shumë karakteristike për shkak se në pjesën e majtë të trurit reagojmë duke stimulu trurin. Ne kemi gjendjet e depresionit që janë shumë të rame. Mirë po, nga ana tjetër kemi depresionet që janë shumë agjituese. Tanë kohën janë në sikletë ose në ankth e krejt, atëherë e marrim e bëjmë me pjesën e djathtë, që ndryshon edhe frekuenca edhe çdo gjë, për me marrë me qetësu. Pse bëhet kjo? Ne në përgjithësi e kemi një sistem nervor që nuk e kontrollojmë. Quhet sistemi nervor autonom, që është i pavarur. Në atë sistem nervor, vetëm gjendja emocionale jonë ndikon. Për shembull, ne nuk e dim ç'është rre zemra jonë, po e dim që rre. Ç'është marrin frymë, ç'është zhanohen, ngushtohen bebzat e syrit, organet e brendshme tjera e tjera. Mirë, po gjendja emocionale këto këtë mundet me ndryshu. Mund të kemi të rrahura të shpejta zemrës, vështirësi në gëlltitje, frymarrje, marramendje, çdo gjë. E kemi. Trajtimi i kësaj konsiston që të përveç të moduloj qelizën nervore, por njëkohësisht të ndikoj të çky sistemi nervor autonom, që ta rregulloj, ta bëj balancën që njerëzit e kenë me pak ataqet panikut, me pak frikë, me pak fobia, dhe ta arrin t'i kuptojnë vështirësitë e tyre, çështjet e tyre në raport me gjërat me të cilat i rrethojnë edhe të ballafaqohen. Po, çka vlen kjo për shembull se ka shumë ankesa për migrenën edhe e dim që është goxha vështirë, trajtueshme, vështirë menaxhueshme, ka çdo ditë më shumë teori të ndryshme, a mund ndikoj diçka edhe në migrenën kjo aparatur? Migrena është një dhimbje specifike e kokës që është puro të përshkruaj neurologjike, po nëse lidhet dhimbja e kokës me çrregullime psiqike, kjo ndihmon. Nëse është migrenë e pastër, kjo ka ndikim, po në aspektin neurologjik është një terapi shumë specifike edhe shumë efikase. Do të thotë që ndikon. Mirë, po migrenë në botë i thojmë dhimbjes kokës. Dhe dhimbja kokës zakonisht vjen më shumë prej stresit, prej gjendjeve psikologjike, se sa nga vetë natyra e dhimbjes së kokës. Nëse një pacient i cili po na ndëgjon, po i ndëgjon edhe ankesat që po i përmendim, edhe vjen pa e pas fort të njohur për çka ka nevojë, për pikave që i përmende, po vjen vetëm për me marrë mendimin a ka nevojë për aparaturën, a mundet? Po. Tash kur vjen pacienti, fillimisht kemi një formë të kontratës që nënshkruajmë, ku përshkruhet edhe me fjalë e tërë ajo se çfarë bëjmë. Tham, efekte anësore nuk ka fare hiç, për shkak se është quhet metodë jo invazive. Çdo metodë jo invazive, as nuk pi ilaçe, as nuk merr injekcion. Do thonë alergjia kur gjë s'ka. Mirë, po kundër indikacione ka. Çka do të thotë kjo? Kundër indikacion është kur njeriu s'mundet me hinë në terapi. Një pi aty në çështje është nëse individet kanë implante që reagojnë në magnet, sidomos te kokës. Ka plot që kanë operacione, diçka, dhe çka është hekur, çka është magnetik, nuk bëhet në trup. Nëse për shembull ka stenta në zemër, pacemaker për shembull, po pacemakeri nuk bën. Nuk bën. Sa nuk bën as në rezonancë me hy. Do thotë të gjitha që janë magnetike janë të kundër indikuara. Veç kaq, do thonë nuk hin, ndërsa kur hyn në terapi nuk ka efekt anësore, që është shumë e mirë. Për shkak se njeriu mas 10 minutave mas e ka bërë terapin, mund të ngazveturën, që me ilaçe psikiatrike nuk bëhet, mund të kryejë të gjitha aktivitetet tjera, të shkojnë punë dhe të ketë kualitet mirë të punës. Pa dhimbje, pa të rënditje. A të kthehemi tek karika, ndërkohë Elus Benoltën, ishte një fotografi që ishte vetëm ilustruar si animacion, personi i shtrirë duke e bërë këtë terapin, dhe ajo është një formë pacienti shtrihet, është në qetësi, është si lloj meditimi, derisa pret kjo për shembull, kjo forma është. Domethënë tregohet ç'është vendoset bobina në kokë. Edhe mandej masi i ka të rregulluar çështjet, se na kemi si
ilaçin që rregullojmë dozën, sasinë, sa herë duhet me marrë qysh. Do thonë edhe këtu në ekranin ku është i vizatuar aty, shënim të gjitha dhanat, do thonë për sasinë sa ka nevojë në ditë, edhe për atë që quhet lartësinë e tingullit që e jep bobina. Edhe në këtë aspekt, masi të rregullohet, është tekniku që është i specializuar tek ne, domethënë fillimisht i bën mjeku, matja, të gjitha ato, andaj tekniku e vendos bobinën në vendin e caktuar. Ku vendos psikiatri? Edhe vazhdon terapia çdo ditë. Domethënë terapia vazhdon 20 seanca, por një seancë në ditë. Nëse në depresion i rëndë është, mund të jenë edhe 2 seanca në ditë. Po të ketë një pauzë 1 orë mes 2 seancave. Dhe ne zakonisht e preferojmë ka një herë në ditë, për 20 ditë, shtunën e diellën gjithmonë e kanë pauzë. Domethënë 5 ditë në javë bëhet, 2 ditë është pauzë. Ato 2 ditë që pauzojnë, marrin terapi diçka medikament? Ato 2 ditë jo, apo thjesht pauzojnë? Për shkak se terapia është e mjaftueshme. Ne po flasim për gjëra, dhe siç e pat në fotografi, për gjëra të cilat ne kjo formë e terapisë i rikthen trurit. Dhe tash duhet shumë kohë për ato me kalu prapë në atë gjendjen që ishë në depresion. Momentin kur kthehet në gjendjen për qënë fillestare, qënë fillestare është kur ne jemi mirë, aspekti i funksionimit të trurit, atëherë do të thotë ne, përmes aty në testimeve klinike, përmes sjelljes që shohim te individi, dhe dim që sistemi i tij të menduarit kognitiv, ai gjithmonë përcillet mrapa mas 2 deri në 4 javësh. Mirë, po kretë që ka shumë e rëndësishme për ne, është se qëndrimi dhe sjellja e individit. Tek e fundit çka mendon, fort përveç neve si terapeut që na intereson, tjerëve nuk i intereson. Si e shohim pamjen, sjelljen e mirë u kry të individi. A mund ta bëjnë shtatzanat këtë? Jo, te shtatzanat hala s'ka punime. Domethënë te fëmijët mbi 6 vjeç mundin me bë. Mirë, po te shtatzanat hala nuk ka punime. Pse nuk ka punime? Për shkak se është relativisht e re. Nuk është relativisht e re, që 20 vjet është në përdorim e licencuar si terapi. Mirë, po quhet prap relativisht e re si formë e terapisë. Ndërkohë, të gjithë ata të cilët pacient që janë të hospitalizuar në spitalin e Zonanca 3 dhe që marrin terapi të rregullt për të larguar varësitë të cilat kanë. A hynë në tretman edhe aparatura? Paraprakisht e mira asaj është që të bëhet një rezonancë magnetike. Në gjithë pacientave tonë që janë të shtrirë në spitalin Rezonanca 3, e kanë fillimisht kompletimin e gjitha analizave, analiza tjera pa marrë parasysh çfarë janë, po i kanë, po na vyn një rezonancë truri. Për shkak se nëse ka edhe tumor në tru është e kundër indikuar. Domethënë, krejt çka lidhet, për shembull gjakderdhja në tru mas 1 muaj i bën, por nëse ka tumor në tru, nuk bën. Ose ka metastaza nga një sëmundje tjetër, nuk reagon. Domethënë as që i fusim për shkak se nuk ka, jo që ka që është kundër indikacion, por nuk ka punime me ato raste. Kur nuk ka punime pritet edhe një 20 vjet tjera ndoshta derisa të kompletohen gjanat. Do doja shumë të dija atë mendimin e pacientëve tuaj që veç e kanë marrë si terapi, e kanë provu, cili ka qenë reagimi ty në i parë, mas 20 seancave që të kanë thonë, që të kanë shpreh? Po shiko, siç thuhet në literaturë, ashtu i kemi edhe përvojën tonë. Domethënë që njerëzit janë të lumtur, kanë arrit me të kaluar vështirësitë e tyre që i kanë pas, kanë arrit me qenë funksional, do ku ta them funksional për shkak se çrregullimet psiqike përbën pjesën më të madhe të rënies së rendimentit të punës tek njerëzit. Dhe në perëndim diku në botën perëndimore është mbi 500 deri në 1 miliard më duket harxhime që bëhen. Vetëm për shkak të rënies së rendimentit. E përmes kësaj terapie kemi arrit që njeriu të ketë rendiment në punë, të njihet më komod dhe të jetë më efikas. Dhe gjithmonë po them përmes matjeve që i bëjmë me testimet klinike. Që
që u qartësojmë edhe idenë sa ma të pastërt me pas shikus tonë, pacientët tuaj, cilat janë përparësit e RTMS-s, aparaturës në fjalë, për cilën po flasim, krahas medikamenteve. Nëse a është më mirë të provojmë qatë 70% të arrim përmes aparaturës dhe qatë 30% mandej me seanca psikologjike, medikamentoze? Shiko, këtë në varet prej politikave që i njek shëndetësia, i njek mjekësia të gjitha ato. RTMS hynë në atë terapi kur nuk kanë ndikuar medikamentet. Kemi njeri që i ka 1 vjet, 2 vjet merr medikamente, nuk njihet mirë, mandej është pjesa e fundit e cila dihet që ju ndihmon njerëzve. Mirë po nuk do të thotë që kjo tjetë e fundit, por edhe e para duhet me qenë. Mirë po janë politika shëndetësore me të cilat shkohet gradualisht, për me pa si reagon pacienti. Mirë po nëse kombinohen, gjithmonë e them të ilaçet edhe stimulimi i trurit, rezultati është shumë më i mirë. Nëse kombinohet psikoterapia edhe stimulimi i trunit, rezultatet janë shumë më të mira. Do thotë, mirë po tek ne çdo gjë kushton, dhe kur kushton çdo gjë, fatkeqësisht pjesa e mesme që është më problematike me probleme të ankthë ashtu, nuk i kanë edhe kushtet shumë komode për me i bë këto terapi. Për kurreshje, nëse një pacient vjen edhe thotë nuk e kam ndonjërin prej këtyre harresës ose zhurmë në vesh ose nuk po ndina në ankth, po thjesht po du një rifreskim të trurit. A mund të bëhet? Jo, se ka të freskum trun. Se ka të freskum, s'kemi nevojë, s'kemi metoda me ja rifresku. Nuk ka të. Jo, për shkak se tanë kohën për atë arsye duhet që konsulta e parë, e dytë të bëhet me doktor, me psikiatër, i cili e vlerëson, formën e çrregullimit që prezanton individ. Inshallah kretë janë mirë dhe nuk vinë veç me pyet për këtë. Mu më duhet me të pyet çka dojnë ata me të pyet. Unë jam delegat këto. Ashtu është. Po prapë se prapë një pyetje e tillë mundet me të ardhë, sepse ka pyetje të tilla, për shembull ka hyrë një familjes, tjetri thotë ata bëj edhe unë veç me pa ç'ish bëhet. Po ne për nga natyra, si qenje njerëzore, jo që jemi vetëm kurios, nuk flas veç për shqiptar, po të gjithë e kemi ankthin, po ankthi është mekanizëm mbrojtës, edhe shoqyrë që e kemi. Do thotë, në atë aspekt nuk mundim të ndihmojmë më shumë se sa mekanizmat e vetë që i ka intelektuale dhe të reagimit. Doktor Bojani, shqetësimi i madh në përgjithësi shoqërisë tonë, të cilën e ndëgjoj edhe unë, po dhe ju si profesionist, është pagjumësia. A mund të ketë ndonjë ndihmesëm në rregullimin e saj? Shiko, pagjumësia është ose problemet me gjumin. Është smundje primare dhe sekondare. Smundje primare është shumë e rrallë, gati inexistente. Të them shumë e rrallë, në 1 milion janë 10 veta. Ndërsa pagjumësia si simptom, si çrregullim sekondar, është simptom i çdo smundjeve psikike. Kështu që kur të rregullohet depresioni, kur rregullohet ankthi, kur rregullohet traumat e ndryshme, stresi, ata kanë me fletë shumë mirë. Do të për shkak se ne tentojmë që simptomat t'i trajtojmë, momentin kur trajtohet simptomi, ndërtohet edhe modulimi i qelizës nervore në kuptimin e lirimit të serotoninës. Serotonina është një prej hormoneve të lumturisë, dhe nëse rregullohet për ditën, natën kemi me pas mjaftueshëm hormonin e gjumit, melatoninën, me të cilin kemi me flejt, kemi me kriju, domethënë atë ciklin si rotacion që bashkë e kompletojnë këtë sistem, për ndryshe njëra me mungu ose me smekon. Me njëherë kemi çrregullime. Ajo çka po bën me kon halama kurreshtar, është pikërisht kjo që bën 20 seanca dhe rezultati është i dukshëm. Po a është prej tretmaneve që bëhet një herë në jetë dhe apo është njëra prej që rekomandohet? Kjo është kështu. Domethënë, nëse bëhet një herë, 20 seanca. Po 20 seanca, edhe shohim brenda 3 muajve çu reagojnë. Mandej quhen seancat e mirëmbajtjes. Çka do të thotë kjo? Mund mi bë nga 1 deri 3 seanca në javë, për një periudhë disa javore. Ka individ që vinë nga një herë në javë të bënë, mas të i kanë kry këto,
për shkak se që atëherë quhet kjo si model i formës së rifreskimit, për shkak se në momentin kur ne trajtohemi, shërohemi nga ankthi, po trajtohemi, ne gjithmonë i anticipojmë gjërat. Domethënë shohim paraprakisht se çka ndodh. Ta në kohën jemi në një gjendje të merakut. Dhe rifreskimi për çatë gjendjen e merakut, njeriu një javë e kalon shumë mirë, nuk rrin me ndjenjen e pasigurisë se gjithçka në një moment caktuar më ndodh. Po. Në ndërkohë me siguri të gjitha prej po kthena prap me që i shpjegove në detaje, por e di që do të ketë nënpyetje prej shikuesve te ajo pjesa e zhurmës apo tingullit në vesh që ndëgjojmë kur flajmë, ndëgjojmë kur bisedojmë, ndëgjojmë, është si një aparatur brenda kokës tonë dhe ka plot njerëz që e thonë këto. Këta fillimisht duhet me i kry kontrollat e oroloja neurologokret që me marrë në përfundim që nuk është problem organik. Okej. Pra, mandej me ardhë me... Ta është e domosdoshme që me hy me bo rezonancën e trurit, pa atë nuk i pranojmë, do thotë që me ditë që në kuptimin organik janë të gjitha të tejkalume, por si pasojë e një çrregullimi psiqik që vetveti ju vjen. Dhe nuk ka ndonjë faktor precipitues ta quaj evident që mund ta identifikojmë. E përmendëm pak më herët kur ishim tek monitori edhe marramendjen, një tjetër simptome shpesh që shpesh nështë është e rëndë me thonë, por mund të jetë psikosomatike shumë shqetësimeve tona, sepse analiza dalin mirë, vizitat te unë neurologu dalin mirë dhe marramendja na shoqëron. Pse na vjen? Marramendja në kuptimin e çrregullimit psiqik është një shenjë karakteristike. Njerëzit kanë ndjenjen se mos sportzohen. Edhe ta në kohën mahën, kur të ecin, gjithmonë e kçyrin për shkak të lëvizshmërisë. Kjo ndodh që i duket se po lëvizin, objektet, rruga. Për shembull, sikur me qenë me syza me këto që janë progresive. Që nuk mësohesh raport analt me shiko. Edhe tash do të thotë, kjo ndjenjë është shumë e pakëndshme, edhe zakonisht ndodh në fobi specifike. Kur të quaj, është për tyne agorafobia, fobia turmes, ose fobia sociale. Dhe këta më njëherë fillojnë të kenë ataqet panikut. Një pi formave ataqeve të panikut, një pi shenjave është edhe marramendja. Mirë po, njerëzit e tillë nuk rrëzohen asnjëherë. E menaxhojnë. Nuk rrëzohen asnjëherë. Jo përveç se që e kanë marramendjen, po e kanë ndjenjen mos po tranohen, a mos po desin aty për aty. Asnjëna nuk ndodh. Për shkak se është maksimumi që e jep veçim çrregullimi psiqik e jep në çat gjendje. Ata kanë nevojë mu siguru, mu risiguru që është ndjenjë e tillë dhe ajo ndjenjë e tillë zgjat disa minuta dhe tejkalohet. Mirë po, e keqja jonë është se fiksohemi gjithmonë në pikat të caktuara në momentet të caktuara. Nëse 1 minutë kemi pas këtë gjendjen veçuje marramendjes, ta në kohën fiksohemi aty, qoftë në kohë, qoftë në orë. Dhe thunë, qëtë kohë si të vjen, unë e ko marramendje. A harrëm që 23 ore, 30 minuta, 45 minuta, kemi qenë mirë. Kjo është ndjenja e fiksimit dhe ne punojmë shumë që këtë ndjenjë fiksimit ta zvoglen sa ma shumë edhe ta arrin ta menaxhojnë momentin e caktuar. Më thonë shumë e thjeshtër se nuk rrëzohen, nuk tranohen, nuk desin pisaj. Edhe më njëherë, mirë, po është sistemi të menduarit tonë, i cili individit për them, i cili është pak ma agresiv në momentet e caktuara, për atë arsye dhe njeriu e humb të rruan e vetë për çuim ashtu. Kur i përmende personat që e kanë në nivel pak më të zhvilluar ankthin e depresionin ose shprehjen e agresivitetit, a rekomandohet ky tretman në çat fazë, sepse ata duhet të qëndrojnë sa minuta aty, duhet të qëndrojnë të qetë, a menaxhohen sepse mund të qohen, ta heqin. Po, ka ndihmuar në ataqet e panikut ndihmon. Në depresionet e rënda ndihmon. Për shkak se njeriu sado kudo me pas një pjesë anksioze, e ka pjesën e vetdijes e cila më njëherë orienton në trajtimin e tij. Ndërsa në momentet kur janë njerëzit agresiv nuk bëhet kjo, për shkak se në agresivitet në gjëra tjera mirën tjetra instanca, derisa të vjen në rreth mëse duhet një kohë gjatë. Po mund të vinë një pacient që trajtohet
Ta zëm, unë e di se sa herë që vi në spitalin Rezonanca 3, shoh pacient kur kanë ardhur, edhe shoh zhvillimin e tyre në kohët e fundit para se me dalë, dhe me thonë komplet karaktere ndryshme. Po, është fakt. Është fakt. Një kështu se ndoshta duhet me dallu. Agitimi dhe agresiviteti ndryshojnë. Po. Agitimi është pjesa e rritimit të brendshëm të njeriu që përqyjmë një gjendje sikleti, dhe agresiviteti kur njeriu ndërmerr një hap qoftë ndaj tjetër kujt qoftë ndaj vetit. Kur ka model, kur janë të agituar, ata qetësohen, rahatohen. Edhe kjo ju ndihmon shumë për shkak se fillojnë edhe e gjenë rahatin brenda vetvetes. Është shumë e rëndësishme me gjetë qatë formën e rahatisë brenda vetvetes, duke mos më menduar që jetu marr ilaçe, po vetveti ju po te kalon. Ajo çka tjetër po benoj që i shqetëson njerëzit është ka shumë persona, unë e kam edhe unë atë, po e tham ves, po m'bjen mend një fjalë tjetër, me marr terapi kur e ki caktuar një kohë. Edhe personat të cilët dojnë me ikë këtyne terapisë medikamenteve këtyne, por kanë probleme të lehta dhe prandaj munden me vendos a pipin as pipin, ndoshta rekomandohet pak më shumë këtë tretman. Po, të njerëzit të cilët nuk janë t'rregullt në tretman, është terapia më efikase. Se kanë qatë disiplinë, ose s'dojnë me fokusu trunin e vetë që kanë një medikament që janë varën. Sidomos antidepresanti, duhet më marrë me rregull ose hiq. Ose hiq. Një ditë që harrot, i bjen shumë niveli ti, duhet me prit mandej 2 javë derisa të vjen në nivelin paraprak, për me mujt me arrit simptomat. Dhe njerëzit e tillë të cilët domethënë kanë frikë ilaçin, lirisht mundin me përdorë të mësën tek ne. Për shkak se nuk ka kurfar efekti anësor, vetëm me kush që nuk ka kundër indikime që e thash. Nuk kanë metale në trup, nuk kanë ajë tumor në kokë, nuk është shtatzan, edhe mbi moshën 6 vjeçare. Edhe të moshuarit munden apo? Po. Nëse vetëm patjetër kemi shumë të moshuar që e bëjnë. Kanë nevojë, po. Në ndërkohë jemi kujdesur që ta sillim edhe nga afër se si funksionon aparatura, edhe do ta kenë mundësi shikues tonë me po para se me shku te ai material, do doja me që të kemi këtu dhe shumë rrallë kemi mundësinë, sepse doktor Bujari përveç psikiatër e thashë është edhe drejtori i Spitalit të Varësive Rezonanca 3 dhe përgjithësisht obligimet janë të mëdha, kur e dim që një numër i madh i pacientëve janë aty të hospitalizuar duke u trajtuar për varësitë që kanë, varësi të cilat janë të ndryshme, qofshin nga substancat narkotike, nga alkooli, nga lojrat e fatit, por edhe varësi tjera të cilat na sjellin teknologjitë, varësi moderne, po i quajmë, të cilat na rrethojnë e shpesh prind janë të shqetësuar ku fëmijët e tyre mund të qëndrojnë me ore, me ditë, me javë të mbyllur, pa krijuar asnjë kontakt. Të gjitha këto varësi, të gjitha këto probleme trajtohen edhe shërohen në Spitalin Rezonanca 3. Para se të lirojmë prej studios, do doja për krejt ata që po na ndjekin, që mos të i lajmë peng ndaj keq kuptim. Ma herët kur ishim te monitori e përmendet disa prej simptomave, po do doja ta riktheja këtë pyetje me çfarë simptoma duhet të jetë një person i cili funksionon normal, çohet, shkon punë, merr fëmijët, shkon tek familjarët e vet, po nën vetdije ndihet i palumtur. Cilat janë simptomat që ai ka njënën për problemeve që i falim dhe ka nevojë për RTMS-n? Shko, nëse punon, ai e din që funksionon si robot me një fjalë. Jo, është në punë, po nuk është i lumtur. Jo, çat punë që ka mund me kry për 5 minuta para një jave, e kryen për 15 minuta. Me një shihet që diçka nuk është në rregull. Nëse në mëngjes qohet i lodhun dhe nuk ka motivim me shku në punë, do në veç janë shenjat e para të depresionit. Ose kundërta, qohet shumë herët në mëngjes, po tanë kohën ka mendime, blurje të mendimeve, qofshin për vete, qofshin për familjen, qofshin për ankthin që mundet me e kap, ai ka filluar një gjendje qoftë depresive, qoftë anksioze. Njerëzit e cilët kanë psu aksidentet e ndryshme, kanë marrë pjesë në lufta, vujnë nga PTSD-ja, kjo ju ndihmon. Të vetmive që nuk ju ndihmon, që do ta dinë se këtë nuk e tham, nëse bëhet fjalë për shizofreni dhe për bipolaritet. Këto dyja nuk ndihmon. Nuk ndihmon.
që bipolar kemi shumë në shoqërinë tonë. Tash në bipolaritet, kur e them zakonisht kur janë në fazën maniake, kur janë shumë të ngritur, ndërsa në fazën depresive ju ndihmon. Ju ndihmon. Po, shumë informacion i mirë ky që ta kenë të qartë edhe kur të vinë me skizofreni, është vetëm smundje që nuk mundet me ju ndihmu. Po. Doktor Bojaru, të falenderoj shumë për kohën, e di se sa të kufizune keni, po në emën të këtë shikuesve që dojnë ka shumë përgjigje në pyetjet e mia që bëj, kështu që të falenderoj shumë. Shiko, keni bërë një punë të madhe që më keni thirrë, unë ju falenderoj shumë. Shumë kënaqësi. Dhe besoj që shikuesit e juaj do ta kenë më të qartë në raport me këtë tretman. Edhe për me pas hala më të qartë, shikuesit tonë, pacientët ose familjarët që dëshirojnë fëmijën e tyre me e trajtu, jemi kujdesur që bashkë me ekipin tim, me kameramanin, shkojmë në spitalin Rezonanca 3 dhe së bashku me psikiatrin Dr. Burimeta, ta specifikojmë në detaje se si funksionon kjo aparatur, si shtrihet pacienti. Komplet intervista ime është e ulur në karrigen e RTMS-s, ku Dr. Burimi e ka shpjeguar në detaje si funksionon e çdo detaj, si bëhen matjet, përgjigjet të cilat me siguri jeni duke thërrollatur nëpër kokën tuaj derisa po na ndëgjoni. Përndryshe këtë aparatur e gjeni në spitalin Rezonanca 3, po shkojmë me pa materialin bashkë.